që kemi përball një aleancë politike e cila është në shërbim të parave ruse. Kur ne dolëm dhe tham disa kohë përpara që Partia Demokratike financohet, u financua më saktë, nga para ruse për të rrëzuar qeverinë tonë në zgjedhjet e shkuara, shumë kush filloi të përqeshte, ndërkohë që të tjerë që ju i ndiqni për fatkeq, se s'ka të tjerë në për këto klubet e mbrëmjeve të komenteve të televizioneve, së bashku me ata të cilët i morën ato para, thanë që kjo është një sajese e Tiranës dhe Sorosit. Mi po që na doli nga raporti i CIA-s, që Partia Demokratike është financuar nga parat ruse për të rëzuar qeverinë tonë dhe për të fituar zgjedhjet. Po për çfarë duhet ta financojë Rusia Partinë Demokratike? Për çfarë arsye? Për arsye që janë të mirë kuptueshme. Për të njëjtat arsye që sot ata, se tani s'mund të flasim më për Partinë Demokratike, në fakt se s'dim se ç'është më, po një gjë është e sigurt, që ajo alianca për të cilën deri dje mua më thoshin po çka kemë ata, njëri është një plak në pension, tjetri është në presidencë, pse i thua Lulit Lulzim ndau nga ata dy? Ja pra që dhe këtu nuk paska qënë ka që thjesht. Ajo është një aliancë rublesh e cila synon të arri aty ku u synua dhe më parë me financimin rusë, në krijimin e një konflikti social për të realizuar atë që ata nuk kanë nguruar të thonë asnjëherë. Ndryshimin e pushtetit jo me votë, po me dhunë, me presion, me detyrim për ndryshim të rregullave dhe të qeverisë në tavolinë. Dhe këtu sot lidhet dhe historia e thikës ngulur në shpinën e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Si shpjegohet që përfaqësuesit e Partisë Demokratike në qeveri në atë kohë bashkohen me delegacionin rus në Këshillin e Evropës dhe votojnë së bashku një rezolut ku akuzohet Shqipëria si vendi ku ushtria shqiptare e Kosovës shkulte organe njerëzish, i paketonte dhe i trafikonte për të fituar para. Si shpjegohet kjo? Se një herë mirë, po këto janë dy, dhe ka akoma, t'jeni të bindur që ka akoma, se nuk ka si shpjegohet dhe kjo sot, kur e gjithë bota e di shumë mirë që nga vjen e keqja, që vjen drejt për drejt nga Kremlini, këta çdo orë e minut i thonë shqiptarve që e keqja zvjen nga Kremlini, vjen nga Edvini. Ashtu si kundër, orë e minut gjenjejnë, shpifin, sajojnë edhe mendimin e disa ekraneve, disa kanaleve, disa portaleve, të cilat i bashkon interesi i paras, interesi i fitimeve të pamerituara, interesi i interesave të prekura, nga fakti që nuk çajnë dot për të marrë përfitime të paligjshme. Dhe nuk është një, janë disa. Nuk çajnë dot për të marrë përfitime të paligjshme. Çdo më thon kjo që
sot bota ka shkuar në hën, ju merreni akoma me ujin. Po me se të merremi? Ti lëm njerëzit pa ujë. Me që të tjerët nuk menduan përpara të gjithësin ujin, patjetër që do ishte shumë mirë mos kishim ujin problem në dekadën e dytë të shekullit 21. Po si t'ja bëjmë ne që të tjerët nuk e bën? Si t'ja bëjmë ne që sa herë erdhën këtu te ju? Që nga 91-shi ja u premtuan ujë 24 ore, ujë 24 orë dhe gjithmonë më pak ujë. Ju erdhi juve në çezëm. Është përgjegjësia jon kjo? Jo, përgjegjësia jon është ajo që morëm dhe që mbajmë. Ju tham, do t'ju sjellim ujë 24 orë dhe sot, jo vetëm këtu në bashkinë Ersek, në qytetin Ersekës, po në të gjithë zonën, ujë është 24 orë. Se këta të bëjnë të vdekur, kur i thonë fjallës. Jeni të gjithë njësoj, si që kemi njësoj? Si që kemi njësoj? Erdhen, na u futën në sistemet tona, hakerat, e një vëndi armisor ndaj nesh, po erdhen na u futën sistemet tonë. Sepse, kishim sisteme ku mund të futeshim. Nuk kishim akoma rradha në për sportele. Ama nuk e arritën dot qëllimit për të na i shkatruar sistemet. Na morën disa dhëna, apo na i morën. Jemi vallë vendi i parë në botë që ndodh kjo? Unë isha në Izrael, që është vendi më i përparuar në këtë fushë, në botë. Dhe i kishin marrë 3 javë peng një spital. Ja kishin bllokuar komplet të gjitha llojet e aparaturave. Një nga spitalet më të rëndësishme të Izraelit. Kjo është lufta e re sot. Sigurisht që edhe do goditesh, sigurisht që edhe do plagosesh, po për fat mirë ama, sistemin e kemi në punë përsëri, nxjerrim mësimet tona dhe vazhdojmë. Po çfarë do të thënë kjo? Që nxjerrin ata një listë të udhëtimeve mia, thua se unë jam njëri ilegal. Dhe pastaj me njëherë qohen rublat dhe flasin për 22 milion euro udhime me taksi fluturuse. Jo, e vërteta është ndryshe. E vërteta është që faturat e udhime të mia janë më pak se sa gjysma e faturat e udhime të ati që zua t'ja përmënda e brinë këtu, sepse është gjithë këj ujë pasër i bukur dhe kam frikë mos më banë erë pasaj, kur ishte kryeministër. Dhe këtë e shëmbull e sjellë për t'u thënë, shikoni se me çfarë pafytyrësie tallen me njerëzit. Tallen jo me ju, se me ju s'tallen dot, po tallen me ata cilët ju besojnë, me ata cilët i ndjekin nga pasë, me ata cilët verbërisht vazhdojnë dhe gjinjehen nga gjinjeshtra pas gjinjeshtrash, me ata cilët në mënyrën më të turpshme e harrojnë se ky vend është këtu ku është, jo vetëm për arsye të atyre që ka bërë ky popull, por edhe për arsye se sot ky vend ka fatin më në fund të ketë miqtë dur. Dhe si mundet ky vend të vërë në diskutim një zgjedhje midis dikujt që nuk ka lënë të keqe e pa i bërë këtij vendi, që fatkesisht është pjellë këtij vendi, dhe miqve tanë më të mëdhenj, të cilët thonë se me këtë lloj personazhi ne nuk duam të kemi të bëjmë, sepse është i korruptuar dhe është i inkriminuar. Çfarë duhet më shumë? Çfarë duhet më shumë? Dhe si mund mos mjaftojnë gjithë këto gjëra që kanë ndodhur dhe që vazhdojnë ndodhin për t'u distancuar përfundimisht nga jo vetëm thjesht një person, po nga i grup personash që fytyrën e kanë për njeriu.
por në vend gjuhës kanë bisht. Njerëz me bisht në vend gjuhës. Që janë gati të kafshojnë për ditë deri edhe kufoma. Nga mëngjesi deri në darkë. Përpara kamerave. Edhe me ndihmën e shumë kujt që bën punën e informimit publikut, por që në fakt është aty si ato maskat që i dilin autobusve rrugës në 97-ën. Jo për ta informuar, por ta dizinformuar publikun. Dhe për çfarë shqyhet një kufom, duke i thënë që e vrau policia, e vrau shteti, për t'i ngritur njerëzit kundër shtetit. Për t'i nxitur njerëzit kundër vetvetes. Për të bërë përmes kufomash shërbimin atyre të rublave, shumë e thjeshtë. Megjithatë, që të mos ju mbajmë gjatë se boll që ndruat bashkë me mua këtu dhe mua prap në keni në televizor edhe në frigorifer mund t'ju dalë, bëni kujdes. Dua t'ju them që ne do vazhdojmë vendosmërisht të mbështetemi tek ju, mbështetemi tek njerëzit e punës në radhë parë në këtë vend. Dhe kujt më thot që në Shqipëri nuk punohet, i them ti nuk e njeh Shqipërinë. Sepse është puna që e mban Shqipërinë. Nuk është krimi. Nuk janë kriminalët Shqipëria dhe shqiptarët. Dhe kush ja ka vënë Shqipërisë këtë dank, janë ata. Ata cilët arritën deri aty sa mandatin e marrë nga shqiptarët për të qeverisur, ta përdorin, për të shkuar, për të bashkuar votat me delegacionin e partisë Putinit kundër Shqipërisë. Jo thjesht ushtrisë shqiptare të Kosovës. Kështu që rruga jonë është e drejtë dhe rruga jonë është e qartë. Të bashkuar jo thjesht bashkuar mes gjitha tyre që na besojnë, po të bashkuar sa më shumë edhe me tjerë që jo domosdoshmërisht na votojnë, po që s'mund të ndahen tek fakti i thjesht dhe kuptim plot që ne sot jemi në një situatë kur jemi në presionin e një lufte. Dhe si që kemi kaluar duke u dalë më të fort tërmetin, pastaj pandemin, pa tjetër do ta kalojmë dhe këtë duke dalë më të fort, edhe pse kjo është më e vështira nga të treja. Shumë faleminderit, shumë respekt dhe shumë mirënjohje për gjithë ju.